Fragmenti I dytë është ajo që quhet ndryshe lufta El Fijar. Lufta El Fijar është një luftë e shquareve para Islamit dhe është quajtur Fijar, domethënë Fijar do thotë të mos ketë lufta e jo normave, të mos ketë norma. Pra po ta përkthesh ndryshe do thotë lufta që s'ka norma. Dhe arsyeja sepse është quajtur lufta që s'ka norma janë dy. E para sepse është prek edhe Meka nga kjo luftë. Kjo është e para. Dhe e dyta, gjakderdhja e madhe që ka pas. Çfarë ishte lufta El Fijar? Në këtë luftë, pra pejgamberi alayhis salam ka qenë moshën 15 vjeçare. Nga 15 deri në 20, por dhënat shkojnë që ai ka qenë 15 vjeç këtu. Arabët kishin zakon, kishin një panajër që quhenin tregu Ukadh. Ukadh është një vend midis Mekës dhe Taifit, ku mblidhenin në muajin Dhulqa'da, për 20 ditë me radhë zhvillohet tamam panajër. Pra siç janë panajëret e sotme, me tregti, me poezi, me shkëmbim kulturash të ndryshme, ishte panajër, një panajër I vërtet. Dhe merrnin pjesë nga të gjitha trevat në këtë panajër. Pra ishte një event I cili nuk humbej. Një ndër mbretërit e zonës Himyar, Nu'man ibn al-Mundhir, dëshironte të dërgonte një karvan për të marrë pjesë, domethënë një karvan devesh për të marrë pjesë në këtë event. Mirëpo arabët krahas shumë aktiviteteve që kishin dhe një aktivitet të poshtër që ishte grabitja. Që do thotë që për çdo karvan lipsej ruajtje, duhet të kishe ruajtje se s'bën. Dhe mbreti I flet dy vetëve që I kishte aty në atë mezhlis, El-Gjirad ibn Qais el-Kinani dhe I dyti Urwat ibn Utba el-Qaisi. I thot, kush e merr përsipër ta ruaj karvanin tim? I thot ky Biradi ose Gjiradi, I thot, përsa I përket fisit Kinane, që ishte fisi vet, ta ruaj unë, pra s'ka për të prek njëri. Këto ishin gjitha fiset mëdhaja. Ta ruaj unë, ta siguroj unë nga ky fis. Ndërsa Urwa I thot që unë jo vetëm nga fisi të cilin ti flet, po unë ta ruaj nga I gjithë dynjaja, pra nuk guxon kush me ju afru karvanit kur ta marr unë në mbrojtje. Sepse unë thot nuk jam një qen I lëshu. Kishte për qëllim këtë Gjiradin, thot nuk jam një qen I lëshuar, sepse këtë e kishte përzon fisi vet për një veprim që kishte bë. Ama kishte një çet të tillën që e shfrytëzonte domethënë për ruajtje. Kështu që mbreti ja jep Urwas këtë karvan për ta mbrojtur. Shkon e shoqëron Urwa karvanin domethënë derisa arriti në zonën Ukadh, në zonën e panajirit, dhe shkon ky zotnia dhe e vret Urwan. E vret, në pabesi e vret. Shkon dikush dhe njofton, pra nga këta të cilët ishin në prezent në Ukadh, shkon dhe thot, Urwa e vrau këtë zotnin ndaj ruunin nga fisi Beni Qais. Dhe ashtu ndodhi me të vërtetë. Filloi një luftë që zgjati 6 vjet. Duke qenë se arabët jetojshin madje ka zona edhe sot, po flas aso kohë jetonin me sisteme fisnore. Nisi lufta e fisëve. Në këtë luftën e fisëve, e cila zgjati 6 vjet, mori pjesë dhe fisi Quraysh. Në një fazë që quhet ndryshe si faza e 4, mori pjesë dhe fisi Quraysh. Aty ka marrë pjesë dhe pejgamberi alayhis salam, pati të vrarë pafund. Luftë, pra imagjino 6 vite luftë. Pati goxha të vrarë, goxha dëmtime, mos stabilitet e gjëra të kësaj natyre. Thotë derisa sa është përmendur se pejgamberi alayhis salam ka pas ndihmuar xhajellarit e tij, me
shigjeta, pra nga që gjuanin me harqe, ka pas ndihmuar thot me shigjeta. Dhe vjen një çast ku një person, Urwa ibn Rabia, ndërkohë që këta ndesheshin me njëri tjetrin, pra luftonin me njëri tjetrin, ai duke kaluar aty Sheh Abi thon çfarë ke? Thot nuk kam gjë, po a nuk ka ardhur dita që kjo luftë mbaroi? Pra deri kur? Deri kur do vazhdojmë me luftra? Pra o të shuhet një palë, o të shuhet pala tjetër? Thot, po çfarë të bëjmë? Është kollaj, thot. Të numërojmë të vrarët e dyja palëve, pala që ka më shumë të vrarë, ti paguhen dije dëmshpërblimi i gjakut. Edhe ta mbyllim më këtë luftë se boll. Pra 2 veta, bëni budallik të shi 4 fisë, sepse u futën 4 fisë në luftë. Pra 4 fisë të vazhdojnë dhe pasi i numërojnë thot, pra ishte pikërisht një djalë i ri ai i cili u dha mend. Ndaj nuk duhet me nënvlerësu askënd kur të orienton për në diçka, dhe ashtu u bë. U numërun të vrarët e të dyja palëve dhe u paguan ose u dëmshpërblyen, domethënë ato të cilët ishin vrarë më shumë. Kjo quhet domethënë lufta e Fijarit ose lufta pa norma. Lufta pa norma, të cilën ka përjetuar pejgamberi alayhis salam atëherë kur ka qenë në moshën 15 vjeçare. Pra edhe dyta ka të bëjë ka të bëjë sërish me tregtin.